Ju kthemi aktualitetet nga vendi, kushtet e vështira ekonomike dhe papunësia gjithmonë janë arsyetimi i popullatës zërmuese se duhet të marrim rrugët e perëndimit dhe ta braktisim vendlinjen. Por ka edhe nga ata që e gjejnë veten në drejtime të ndryshme. Bujqësia në Luginë të Preshevës ka qenë një fushë fitimprurse, një burim jetesës nga i cili shumë familje kanë mbetur duke siguruar të ardhurat të mjaftueshme. Për me gjedametin nga fshati Tërnoc i Bujanocit, kultivimi i prodhimeve bujqësore është një burim i mjaftueshëm për të siguruar të ardhura për familjen e tij. Me gjithë ditën e fillon në orën 5 të mëngjesit dhe përfundon në orën 24 për të kujdesur për 10 serat e tij me sipërfaqe prej rreth 4000 metra katror. Ai në çdo sezon vitit është i angazhuar me kultivimin e prodhimeve të ndryshme, si domate, qep, tranguj, marudha, speca, latrkrat e kështu me radhë. Përveç këtyre, Megjidi merret edhe me kultivimin e luleve, kur në serën e tij të pajisur me ngroje qendrore, gjatë tërë dimrit kultivon lule, të cilat siç thot edhe ai vet, kërkojnë për kujdesje më të madhe, sepse temperaturat e ulta shumë lehtë mund t'i dëmtojnë ato. Aktualisht të mbjellura ka rreth 7000 fidane, por që numri i përgjithshëm, thot Megjidi, arrin deri në 25000 fidane lule të llojeve të ndryshme. Kur ke vullnet dhe përkrahje familjes, mund të arrijet gjithçka edhe këtu tek ne. Ne sigurojmë një pagë mesatare, atëherë duhet të jemi të kënaqur, sepse ne po i shohim kushtet në të cilat jetojmë. Andaj është më së rëndësishme nëse angazhohemi më shumë, pavarësisht në cilën fushë do të kemi sukses, është shprehur Megjidi për Preshevakom. Me kultivimin e prodhimeve bujqësore, Megjidi merret më së 10 vite dhe kështu ka arritur që të sigurojë të ardhura për familjen e tij, pa lejuar që të ndikohet nga kushtet e vështira ekonomike që po mbretërojnë në vendin tonë.